Unë e quëm Gjemal Halimi, jam nga Livoqije për punoj si farmer. Unë jam Ajshe Halimi, punoj fermere. E kam tradit familjare. Pap Gjysh, Bob, edhe unë e kom vetëm. Kom punu unë në për firma, po e kom gjithë vetën, edhe kom fillu me 3 leop, 4 leop, 5 leop, tas për momentin i kom 9 copa. Pjesë marrin, gjatë ndihmës të em gruja, sidomos gruën e kam përkrajer matë madhe, se këta kam partnerin matë tafërt, që i krynë punët e mija, tomlin me shpërnda, me quen, me miel, me shkadush. Për fshije djali, me qëto kushte, me qëto lopi, mi baravat, e din ku ishi jam a o lësheri, edhe jem sinqert, shumë sinqert, se qdo farmer, do të me koni sinqert, do të me koni bisushum. Kun ja tja qaj tomlin, aj nuk e din, nuk vjen më më kontrolu më në arshka baj, po gruja, na, do të moralisht me kon, do të me pos përendi në alt edhe aj me flejt rahat kur tja qaj në tomlin. E kimi bo, puna na ka e të mirë, jo ku me ditë so shumë, unë jam i knasht me këtë vërëntari që e ku më zgjellë. Unë e përnaj, mas bab gjyshit ku më punuun për 25 vjetë, 20 vjetë, me qitë gëdruan tamë. Tomblin e shpëndoj ma shumë që 15 vjetë vetë e shpëndoj tomblin. Ta është kena që me një shbi ajo tjetërit i ka lajmëruune, që është njona mas tjetërës edhe që është i kena buën. Na punojmë me qëqoqen me një ambient pak matë ngusht qëto, do harina nuk imi mujtë se veni, ambienti përshemë nuk është në bjeshka po dikun, po jemi pak me në thonë qytet e sapi. Edhe e kemë që të hapsirë qëto të poshtë, nuk ka kejtë e jonja, marrë edhe me qira poshtë, këtu i majnja 5-60 pula, ju ku me ditë sa marrë akin pula, po kom qëmë me pasë me kultivu, që kur qonan me nxes, kelele, kelele, mu më knoqe ajdin për shamon. Edhe ju qes pula, që tu i moj kabina, qelë zaj, që ta është kom qeltë. Jemi me 24 shkurt, aso jemi veqë më kanë dalë që 2-3 dit. I kemi nën copa lopë, traktorin, e ku marrë një ma frikë qëtu si ndime, so 2 traktore, një grëbuje kam për kulicën, punoj me do kushte ma thjeshta. Të një 60 litra të amër, 70 i bojmë. Voj, shesmi, ka 2 tabla, 3 njaft, i kemi do klientë kështu privat që i dinë shka pohon pula, ku po pinuj. Barin e kom para veti, edhe këto pak si habe e kom, nuk e kom si farmeri pula, po i maj. Jam i knasht me qëtë vërëmëtari, unë e shnosh në kërqonë në sabana, tonë në gjyshu më mjep një vullnet. E marrë një pin temp të lopa, he, nas nuk tutit pi pulas, nas nuk tutit pi qenit, nas nuk tutit pi njerit, se do të me mësuhen, për shumëll me pas gjdo njeri, një familjar, pa marë pasysh ku punon, mja kultivu dhe me ditë si të linsen, qka egziston, qka është. Agrokultura është një pjesë e familjës temë se agrokultura është kjo, që mirë në në me ta, edhe shumë i shnetë shumë nina, edhe bashkën e në orë. Delë qumë shtipi kësaj ferme, kultivujme edhe vjeta, për shumëll vijqin dy mujsh, edhe na i veq e kultivujme, dhe që ta lobojnë viqa dhe na i shesme viqa dhe një private. Në dite i qëmë 65 litra 70 në dite, qëmështë që shpërndojnë për qytetë. Dhe na e kusëmojnë që të qëmështën, e bëj djathën, e bëj gjizën, e bëj kosin, pitmija, tonat krejta. Qëna në orat 8, e pi kafën, lujmë e nipin, të na shkojmë në shtallë, i mjelmi loptë, qëmështën e pregadite për qytetë, i ndrejshme i loptë, ke qatë kena të jyshena, milën ja qesme, jyshimin e këto, e bëj gati tomlin për në qytet, e qesë në kërë, edhe haka fjallët, ka da ka dalë, në shpitonde, se ki me menot, se ki, këta ki me qef këtë punë e bojna, se vetë je shefi, vetë vetës je vetë, nuk e ki përguta me të thonë dikush u vanova, dishka, ti në shpitonde. Unë jam pak qona në ora 8, gjysë 9, 9, 7 e gjysë në varë nuk e kom caktu une. Pak jam mironë me në gjesë, kom një motiv pak ma se duhet lopa e lip ma heret. Edhe unë qona në 8, gruja qotë ma heret, qona më thirë, shkojmi e pimi kafën bashkë, relaksomi, bojmi ma abet, me atë nipin, relaksomi edhe dalë
të lopët e mija. Gruja më vjen pak ma vonë, unë i pregaditi do sene, jafë qësë të gjijen, i regullaj, i jafë qësë i shymin, jafë loj gjit, i mjeli, kja vjen e merë për mësi për tomlin, kja e pregadit për qytetë. Su më lenë me kërgjajtë. Grua i këmi krynë krejtë punë të qytetit, shumë partner të fort e kam. Edhe e nëraj, e respektoj shumë, e dua shumë. Unë jë marë të Adrajnë të Halimi, jëmë nu seksa i shpi, jetaj që 4 vjetë me Zotin Gjemajlë dhe me Zotin Ojshe. Një këtë njëjtë në kohë, jëmë dhe të tuk e studuar në Fakultetin e Edukimit. Jëmë nonë edhe kontribojës rrëth punëve të nësë sa ka mundësimi ju ndimu. Nuk është punë e fështirë, është punë e letë. Nuk të pengën për tjerat gjona nëse je angazhun e tjetër kënë. Nuk e shohë vështërsinë në qëtë punë. Ashtë e moshlit, ashtë e femnes, për mu është ketë njejtë. Se e du këtë farë punë, edhe nuk është e vështirë. Vështirë, kur të punë është, nuk është. Kur të adush punë, nuk është e vështirë. Puna ma ka mundësu mu që me kriju një shoshni ma të madhe, me njoftë njerëz ma shumë, se më brenda javë, se jetë si 200 shpi, që ka shpërndoj të omblë në për qytetë. Aty kam shumë shoqe, dhe në kam mjeka, a kam gjithkatëse, a kam mësusa, me gjithë shka kam kontakte. E një vetën krenar, blëm, se dalë gjithë ditë. Sot i kam tjera shoqe, njëta i kam tjera, mërënda jave, s'kom isa shoqe i kam që i vizitaj ato. Dhe i kam bo si të familjes ato. Nina shumë mirë, shumë rahat Nina. Vështërësit familjare, gjdo kush i ka. Farmeri, i pula, farmeri love, farmeri. Vështërësit janë sakrifice njërit. Edhe, unë e kom pa sakrifica, vështira, s'kom pa s'gjendë, sonë, kom bajtë në tonë, po nuk jom si jom dërzukurë dhe kom nejtë tuk esh, po bje shive, amazoni, soni, në zuni. Nuk i mërzit fort. Edhe njeri i më rrinë gjethat. Shka e menon që është i vendos, ka me më rri. Unë e kom pas një vështërsi njere që e kom vronë i kom, edhe kom vronë spital. Gruja e em nuk u dërzuen, kanë mujt i kanë thonë edhe shoqet e vetë, anë ashtë të dikur që nuk janë, që shme me thonë, të motivun punë, po veç hazër me marë, shkapi ma nëjshë këto lopë, shkapi ma në këto lopë, shete, që burë ta ka thujkomen, ka ka thonë kumi majtë vetë, njëherë në ditë në Prishtinë, më ka vizitu në Prishtinë, në spital, në në lopë, gjallin e kom posë Prishtinë në shkollë, fillë vetë o konë, halasë o konë i martune, veç në dy, në në lopë mi ka këshyrë, tomlin e ka shpërdanë, në Prishtinë më ka vizitu njëherë, që kja gru i ka bëtë punë. Edhe njëri si më zdanë më dorzuën, super ashtë. Ja, kur dush, këti bënë, vëlla. Edhe nuk bënë më dorzu. Sakrifica, pa sakrifica, pa vështërsia, nuk ka punë. Me hongër bukë, o, dhe më borë ki pak i kini problem, jo se punë është. Na, si familje qëtu, kemi posë mine vogël. Atër se ata nuk bënd të mlajme një 20 vjetë me dollë, po është pi fëminijës. Nuk kemi pasu, mi kom pasu edhe nonën dhe babën pleqë. Edhe fëmija i vogël, unë një djallë asrat e kam, edhe dy qika i kemi. Në rrë zotit shnosh janë. E dojnë agrokulturën punën, e dojnë pulën, e dojnë mocën, e dojnë ketë nuk ikë pjasë i punës. Nën vjetë, gjallë jam i ka pasë, 4 lopë mi ka rrujnë fushë. E kom angazhu asret, e kom angazhu në punë, mi a bo pjesë të kulturës të punës që sot do në mes me posë problem një thmi jemi, si a boj galin më për jetë ashtë, jafë për shka dush. Me shkollë, me punë, bujtësies, me punë, me tëna punë t'i krymë. Për para në i kemi mjelë në dorë, këna pasë është rësi ma shumë, fëmija e në kom ma të vogël, lopë t'i kemi mjelë në dorë, ma shumë i në vanu, këna pasë është rësi ma shumë, tëna këna marë ma qinë në mjelë lopë, fëmija jënë rritën, djallin me qëta këna shkolluen, këna punuen, me qëta lopë, këna shkolluen.
Një farmer në shoqëni është i adhuruar për shoqënisë, në varet personi. Farmeri, sa është i qeltë, sa është i shoqënueshëm. Unë kam shoqëni të mirë, unë në Gjilan, ku dal, shumë në rem kam për shembull. Nuk e mohoj veten që jam farmer, e s'u fol dikush. E kanë marrë këtë kulturën tash ku në ardhëm se farmerin për shembull adhuron. Ja valla ikë se po të vjen era në ato në nëmë, që është ta mojës vetën. Forma e ka venin e vetë, qytete e ka venin e vetë, kur dalë në shush, një musë në më dalën që jam farmerë. Pëso ditë, valla, tu shpërndatë umë parin e ki tonden. Pore, bolë, s'kemi korë, për pato s'jemi korë. Po. Dalë që të jetë e ki parën të ndë, si e më varën për dikujna, se punën edhe e ki gjithë të ditë. Te këtë dishka me blej, shef dishka e blej. Nuk më jetë më rakë për kur gjose, e kom parën të e me punoj, edhe e kom parën. Gjithë të punë që e bënë është me knasësi, për shumë, shkojmë në Saba, shkojmë të lopë, është knasësi. Së na vjenë e ranë, është punë e mirë, është punë e letë, se edhe ki vëllënet se të majnë që ato lopë. Ki fitim për të në, qësaj punë e kena fitim në. Edhe s'na vje mërzi, s'na vje në ranë. Qëtu e kam atë bazën e punës, për shumë, qëtu e moj do kalamaj, që e moj traktore, qëtu garajë nuk kemë fartë kushtet për shumë të mira. Ma poshtë e kam hamarin, nërë hamare kam kaqakin e pulav. Qa që shpeshe këto pulat e kam traktorat që tu i maj, për kulicin që tu për funi i kam pulat i maj, nalt grunin, kalamoqin. I kam do kabina që tu të thjeshta pak shaj i kultivoj do zaj, i rriti vetë, si që pëshen e pulat të i kam asë i kam blene, po këti i kam të mijat. I më kam marrë këtë, ja kam fillu këto, i kam mjell një herë një rënë pëmë, ma të hershme tani e kam vazhdu të poshtë, të erë i poshtë ku pëshen e atje. I kom një 200 trupa janë pëmë, i kom mirë mbajtë, mirë të refrek të ashtë valoj, ma nuk po mojë fërë s'po ka gjenë. Po i kom bëja nuk i së tërpike heqë, molla, dardha, moqmolla, kreti kemi tonat. Ujin e kanë, si që peshin edhe ujin, i vadit mi kjo tokë dënë shumë. Marak jëmë konë këtë sene, keti këmë bësha, këmë posë qefë, ondërën të me këmë këto pëmë, unë i kom jelë. Nuk i kom asë babes, po i kom jelë vetë. Me qitë gruën, im lidhë minë vjeshtë, dishka bohën, dishka i honë loptë. Edhe super, kom më qmullë, kom kretë pëmë të mija i kom. Zblej kur gjo? Dardë, mollë. Po, bohët dishka. Kejta janë. Maqina është një shumë letësimi malë, se këtu nere kemi mjellë me dorë, u deshë me dorë, dhe në cindurët. Tash shumë letë, vëtë lopë, nënë lopë, maqina i mjellë pa problemë, rak, edhe bitiset. Që të kushte, anë apetë, nuk kemi shku ma në dërtim matë madhe, se në veni është. Nuk kemi mujtë me bo fort madhe, vetë që tu i kultivojmë 8 lopë, 7 lopë, 9 lopë, 6 lopë, në varët, që shi kam barësimi, sa më vinë mu tamlin me bo. Se diko shumë thotë, që shpë të gjithë verë në gjithimin për bon tamlin. Unë e 5 copa i moj mjelëse që regullës që si në tomel, qërat i kom pregadeta. Problemi ma i malë ka njerë me gruën, e kemi ka njerë kurdhim të tomelës, se kjo është pak ma... Ma e pashtë. Kom qef ma pashtë me bose. Ma e sinqertë, se unë është, ma e sinqertë është. Kurdhimit të tomelën, dhe ma hajtë me gru, shka bërë me kaftionin gotja, bërë me diska se nuk ashtë të rënë tonë. Tomelin, je, më s'ma prekë për lomi, ka da një tomelin e përni në qitë. Kom në përshishe, në përkota. Sma lenë muën, tomlin gati e bënë kjo. Do për që vetë e bëjë ma mirë, ma pashtë. Që e punë është ma shumë për mu se për këto. Kom që vetë me bo gati. Vetë e pregadit. Po. Kisha pas në dhoni mesaj për krejt të rritë edhe të rejat, që nuk është fështirë me punu këtë punë, nuk është marre, është punë që bëhet me ndërgjegje, me familjarë, s'ka pëse kërkosh me ngurru, mos me bëhë këtë punë. Këshilë për rinien, ju kësha dhoni këshilë dhe rinies shkollën me dhonë me të madhe,
mes me harru këtë punë. Po. Minimu një prindit vetë kërë është që më nënë mes me orrejt, një katonor apo një fshatar, po minimu edhe me këshidhu me thonë, mojeve shumë, më konë i këdzu shumë ajë që e ma një lupë, jo me orrejt, se ka përfitim edhe ajë. Tani, ku ta gjonë vetën? Unë s'muj me këshidhu sa një tri, le në shkollën ato në heni bujësis punës tame. Ku ta gjonë, se cili du të me ditë vetën ku ta gjonë? Mas pori shkolla kryet, se dhe pa vedije, as lupë as din më mojtë.